Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9, këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Qeveria e Kosovës do të mbajë mbledhjen e radhës sot. Duke filluar nga ora 14, ministrat e kabinetit qeveritar do të mbledhen për të diskutuar pikat e rëndit të ditës që akoma nuk janë bërë të ditura. Paraprakisht, kryeministri Albin Kurti do të marrë pjesë në përurimin e rinovimit të klinikës së urologjisë. Ai do të shoqërohet nga ministri i shëndetësisë Arben Vitia. Sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken në fjalimin e mbajtur në forumin për gratë, paqen dhe sigurinë në kuadër të samitit të NATO-s, ku ka qenë ftuar dhe presidenti i Kosovës Gjosa Osmani, zgjodhi ta falenderoj publikisht Osmanin për nismën e saj për gratë, sigurinë dhe paqen. Alianca me Shqiptarin nuk është vetëm dëshmi e vlerave dhe parimeve tona të përbashkëta demokratike, por edhe gur themel për stabilitetin dhe prosperitetin global. Kështu tha presidenti Osmani pas takimit me sekretarin Blinken në Washington. Forcimi mbrojtjes dhe mbështetja ndaj Ukrainës është tema kryesore në të cilën është fokusuar samiti i NATO-s, i cili po mbahet në Washington. Në shënimin e 75 vjetorit të organizatës më të madhe ushtarake në botë, përfaqësuesit e shteteve anëtare të NATO-s ofruan përkrahje ndaj Ukrainës në luftën kundër agresionit rus. E Ukraina kërkoi ndihmë nga Alianca Veri Atlantike përmes kryesuesit të delegacionit Ruslan Stefanchik, tanse Ukraina i ja ka dëshmuar botës se çfarë është solidariteti. 40 miliard dollar është minimumi i kërkesës për të siguruar mbështetjen për Ukrainën për të mbrojtur nga sulmet ruse. Kryeministri Albin Kurti në një intervistë për jetën amerikan CNN ka folur për rolin që NATO-ja e ka luajtur në çlirimin e Kosovës, si dhe për rreziqet me të cilat po vazhdon të ballafaqohet shteti ynë. Ndërsa ish gjenerali i NATO-s Wesley Clark ka paralajmëruar konflikt të mundshëm në Ballkan nëse Rusia nuk ndalohet në Ukrainë. Kryeministri Albin Kurti ka kërkuar nga ndërkombëtarët që t'i bëjnë presion Serbisë për t'i larguar bazat ushtarake për rreth kufirit me Kosovën. Në një intervistë për CNN me gazetaren Kristian Amanpour, Kurti ka theksuar se Serbia dhe Rusia janë të ngjashme për shkak të interesit të përbashkët për t'i zgjeruar territoret, duke theksuar rreziqet të cilat vazhdojnë t'i kanosën vendit tonë. Fqinjë në Serbia është shumë agresiv ndaj Kosovës, fillimisht duke mos e njohur si shtet të pavarur. Krahas kësaj është e angazhuar në luft hibride dhe bën stërvitje ushtarake në kufi. Ka 48 baza operative për rreth kufirit, duke pritur për një dritare mundësie. Ajo që farë kërkojmë nga partnerët përëndimor, është që ti bëjë presion Beogradit, që ti tërheqë këto baza, që se cila ka 50-150 ushtarë dhe oficer, dhe aty pranë ka pajisje, municione dhe armatim ushtarak rus, por edhe kines, përkatësisht sistem FK3. Edhe ish generali i NATO-s Wesley Clark ka paralajmëruar për rrezikun se një konflikt i ri mund të nisë në Ballkan nëse Rusia nuk ndalohet në Ukrainë. Serbia është dora e Rusisë në Ballkan. Serbia u shërben interesave të Rusisë. Vuçi që është i mençur, dëshiron të duket sikur po luan në dy anë, po kur të vjen koha, ai do të bëj atë që do Putini. E ajo që ai don nga Putini është sigurisht autoriteti për të përdor forcën në Kosovë, të paktën për të marrë pjesën veriore të Kosovës dhe ndoshta më shumë. Dhe sigurisht don ndarjen e Bosnjës, aneksimin e Republikës Sërbe dhe bërjen e Serbisë së Madhe. E gjithë kjo është për spastrim etnik në Ballkan. Ish generali Clark po ashtu ka thënë se NATO duhet të përfshihet në çlirimin e Ukrainës, ashtu siç bëri në Kosovë në vitin 1999.
Bashkëkryetarët e grupit vëzhgues të NATO-s në Senat, Demokratja Jin Shahin dhe Republikani Tom Tillis, shprehen të martën për kushtimin dypartiak ndaj paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor dhe diskutuan për mënyrat se si Shtetet e Bashkuara mund të mbështesin aspiratat e vendeve të rajonit për antarësim në Bashkimin Evropian. Dy senatorët i shprehen qëndrimet e tyre në një njoftim për medje, pas një takimi dypartiak në Capitol me kryeministrat e rajonit. Në takim, morën pjesë edhe senatorët republikan Mike Runz, Jerry Moran dhe Pete Ricketts. Si bashkëkryetar të grupit vëzhgues të NATO-s, Shahin dhe Tillis kanë drejtuar përpjekjet dypartiake në Senat në mbështetje të Aliansës Transatlantike. Ata kanë bërthirje për një rikonfirmim të angazhimit të SBA-s ndaj NATO-s. NATO ka publikuar vlerësimin vjetor të sekretarit të përgjithshëm Jens Stoltenberg për ndryshimet klimatike dhe ndikimin në siguri. Pjesë e raportit është edhe Kosova për faktin se në vend qëndron një mision me rreth 4500 trupa aleate dhe partnere që operojnë në të gjithë vendin si pjesë e KFOR-it. Sekretari i NATO-s në raport thënë se Evropa juglindore, përfshirë këto Kosovën, është identifikuar si një nga pikat e nxehta të ngrohjes të planetit. Në raport thuhet se edhe në një afat të afërt, kjo trajektore pritet të ndikojë duke rritur vdekshmëri nga nxehtësia dhe ndotja e ajrit. Për më tepër, parashikimet e temperaturave më të larta dhe rreziqeve të shtuara nga zjarri, reduktimi i rreshjeve dhe rritja e popullsisë, sipas raportit, parashikojnë se deri në vitin 2050, 4 nga 5 basenet ujore të Kosovës mund të përballen me mungesë uji që mund të ndikojë në furnizimin me ujë si për popullatën lokale, ashtu edhe për personelin e KFOR-it, thuhet në raport. Të nderuar shikues, ishte kjo atëra që këshim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, sigurisht për këto dhe informacionet më të reja, do të takohemi në edicionin orës 11:00. Ne ju falenderojmë për vëmendje, mirë pafshim.